Në liçenin artificial, ka hedhur filizat, një beton i ri. Në fakt të shkisha që ka qenë në mes të liçenit që po rikonstruktohet, për krasaj, edhe një godin tjetër, e gjitha me beton në mes të gjelbërit, që nuk i dihet se çfarë funksioni do të ketë. Në funksion të kishës, apo në funksion të argëtimeve nga ta që zotrojnë kishën. Të pak të këtu ku për e cimne, muri rrethues prej gardi metalik, nuk të regon asë shpjegim për projektin. Qëse si ne do të shoqërojmë me ecje, nëse do ketë në pjesën balore, se çfarë është, ai konstruksion betoni që ishte ngritur në kratë të kishës të liçeni artificial. Të pak të nga sa shikojmë fotot ilustruse, projekti detajon vetëm për konstruksionin e kishës. Ndërtimin e kratës saj, mbetet i pashpjeguar. Ja dhe fotot e tjera. Është kisha e Shën Prokopit. Kjo është një rast interesant, pasi është e vetmja godin ose struktur prej betoni në mes të liçenit artificial, që nuk dihet për çfarë do shërbejnë. Pra, betonizohet liçeni apo betonizohet kisha.